بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Vëllezër të ndershëm, fillimisht falemdrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na mundsoi që të ndëgjojmë fjalët e tij. Dhe lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu nga feja e tij të na mëson atë të cilën nuk e dim, të na i hatron atë të cilën e kemi harru. Ne dhe më tej vazhdojmë të flasmi mbi sunetet e haruara, e në veçanti sunetet të cilët kanë të bojnë me çështjen më madhështore, më e preferuar dhe më e dashur tek Allahu Azza wa Jall pas besimit, siç kanë ardhur në shumë transmetime forma e namazit. Lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na bën të përpikt në çështjen e namazit. Dhe siç kemi sqaruar dhe ndërsa të kaluar, se nuk është e mjaftueshme që ibadeti të jetë i sinqert dhe vetëm për Allahun, nëse forma e namazit nuk është në përputhshmëri me sunetin e pejgamberit Allahut. Gjithashtu treguam dersin e kaluar, se transmeton Ibn Hibani, i cili thot, ai njeri që i fal 4 rekat namaze, qofshin ato namaze farzë apo qofshin namaze sunete na file, faktikisht mund që ti praktikon 500 deri në 600 sunete, që nënkupton se ai cili bën 4 rekat namaz, jo vetëm që afrohet Allahu Azza wa Jall me këtë ibadet madhështor, po ka mundësi që të del pas 4 rekatëve namaz milioner me sevape. Për këtë arsye kemi disa sunete, të cilet janë të neglizhuar apo të harruar, që pejgamberi Allahut u kujdes gjatë jetës e tij që t'ia mëson formën se si duhet ne ta adhurojmë Allahun Azza wa Jall. Derisa treguam se pejgamberi Allahut atë shumë ishte i kujdesshëm që të na mëson namazin, ku hipi në mimber pejgamberi Allahut dhe fali namazin. Pra i fali direqat namaz pejgamberi Allahut në mimber. E pastaj ju drejtu shokëve të vet dhe i tha, a e dini përse veprova apo e fala namazin në mimber? Tha që të më shifni se si po falem, që gjithashtu dhe ju të më pasoni në faljen tim. Pra pejgamberi Allahut ishte ai i cili u kujdes që ne ibadetin që a bëjmë Allahut Azza wa Jall në formën më të përpikt. Dhe ndërsin e kaluar, në pjesën e parë folëm mbi disa sunete të harruara apo të neglizhuara në çështjen e namazit. Dhe fjalët e fundit ishin për çështjen e leximit të suratul Fatiha. Surja Fatiha është një kapitull madhështor dhe të kemi treguar se është një ndër kapitullet më të preferuara, më të dashura tek Allahu Azza wa Jall. Derisa Sheikh Ibn Uthaymeen i thot se suratul Fatiha është e vetme sura e cila bën shërimin e atyreve që janë të sëmur nga gjinët. Aq madhore është suratul Fatiha.
dhe transmitohen nga të parë tonë që Allahu Azza wa Jall i ka zbritën 104 libra. Këta 104 libra kuptimin e tyre ka përmbledh në Kur'an i Kerim, ndërsa kuptimin e Kur'an i Kerimit e ka përmbledh në Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, pejgamberi Allahut në hadithul Qudsi, si që ka thonë Allahu Azza wa Jall, e ka konsideru namaz. Për këtë arsye kanë thonë se s'ka namaz ai i cili nuk e lexon kapitullin El-Fatiha. Hadithi pejgamberit Allahut që thot pejgamberi Allahut, namazin e kam nda mes meje dhe robit tim në dy pjesë. E pastaj thot pejgamberi Allahut, pra namazin tim e kam nda në dy pjesë. E pastaj thot pejgamberi Allahut, kur thot e robi im Elhamdulillahi Rabbil Alamin, që nën kupton, ki hadith nuk e ka për qëllim namazin krejtësisht, po e ka për qëllim Suratul Fatiha. Pejgamberi Allahu kapitullin El-Fatiha e ka quajt nona e librit. Kapitullin El-Fatiha e ka emërtu qelësi Kur'ani Kerimit, qelësi fjalës Allahut Azza wa Jall. Për këtë arsye ka thonë pejgamberi Allahu çdo namaz që në të nuk lexohet Suratul Fatiha, ai namaz është me mangësi apo namaz jo i plot me një transmetim. Ndërsa transmetimin qëtër thot pejgamberi Allahut, ai që nuk e lexon Suratul Fatiha nuk ka namaz. Aq larg kanë shku vëllezër të ndershëm që disa dietar e kanë preferu apo e kanë obligu që edhe gjatë namazit me zonë edhe gjemati të lexon El-Fatihën. Dhe janë bazu në disa argumente, siç i përmenën këto di hadithet pejgamberit Allahut, gjithashtu dhe hadithin e Ebu Hurejrës, ku Ebu Hurejra transmeton që thot se pejgamberi Allahut në namazin me zonë pasi që e kreu, tha ndoshta ndonjëri nga ju ash ka lexon Kur'an. Pejgamberi Allahut namazin me zonë pasi e lexoi, tha ndoshta nga njëri ju pasmeja atë që po lexon diçka nga Kur'ani i Kerimit. Të pranishmit i than po ja Rasulullah. Pra jemi ata të cilët e lexojmë. Tha pejgamberi Allahut, tha nëse e lexoni, pra lexoni El-Fatihën në veten tuaj. Kjo është një ndër hadith. Hadithi i dytë, të cilët janë bazuar se duhet ta lexojnë dhe ata të cilët falen pas imamit qoftë edhe me namazin me zonë, është hadithi Ubadit ibn Samitin radiallahu anhu, që pejgamberi Allahut i ndaloi që të lexojnë pas tij, tha nëse e keni të domosdoshme vetëm me nonën e librit apo qelësin e librit Fatiha. Mirë, po ne treguam dersin e kaluar se këto argumente janë të sakt, apo këto argumente edhe pse janë të sakt e janë të anulluara. Me cilin hadith? Me hadithin e Ebu Hurejrës radiallahu anhu, që thot Ebu Hurejra transmeton, i cili thot se pejgamberi Allahut një ditë pej ditëve pari si që e fali namazin e sabahut, pasi që e fali namazin e sabahut, tha ash njoni prej jush i cili lexon Kur'an pas meje dhe ma përshqel leximin e Kur'anit. Pa ash njeri nga ju i cili më ndërhin në lexim. Kështu tha pejgamberi Allahut, ash njeri nga ju që lexon pas meje dhe më ndërhin lexim. Tha njoni prej sahabe, po ja Rasulullah, unë jam ai i cili lexoj, pra lexon Fatih. Tha mos veproni, tha ku të lexohet Kur'ani i Kerim heshni. Çka thotë Ebu Hurejra? Prej asaj ditë që pejgamberi Allahut ka thonë heshni, mo nuk është ndëgju zë që kanë lexu sahabët shok të pejgamberit Allahut kur është fal namazi me zon. Pra në namazin e sabahut dhe dy rekatet e parë të namazit të akshamit dhe dy rekatet e parë të namazit të jacijes, transmeton Ebu Hurejra
Dhe kja është mendimi Sheikh Albanit se janë anulu leximi al-Fatihas nga ata të cilët e pasojnë imamin. Për shkak këtij hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe për shkak fjalës së Allahut që thot Allahu në Kur'anin e Kerim, "Idha quriya al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu." Që ka thonë ku të lexohet Kur'an, e ka për qëllim në namaz. Për shkak se ndëgjimin e Kur'anit Kerimit, kur jemi në automjet, ndëgjimin e Kur'anit Kerimit, kur jemi në dhomë, ndëgjimin e Kur'anit Kerimit, kur të bimë me fletë, nuk e kena obligim me ndëgju. Ashtë mustahab e preferu me ndëgju. Kur e kemi obligim, e kemi obligim të ndëgjojmë dhe të meditojmë. Kur'anit Kerimin ku të lexohet namaz. Pra kia jetë, i dedikohet atyre që janë në namaz. Sikur të kishte thonë Allahu Azza wa Jall, ku lexohet Kur'ani Kerimin dëgjoni, ku të lexohet Kur'ani Kerimin dëgjoni, dhe mos ta kishte pas shtesën wa ansitu dhe heshni, ne ndoshta do kishim thonë se të lexoni El Fatiha. Mirë, po ka thonë Allahu dëgjoni wa ansitu dhe heshni. Dhe Bureira përputhet kë argumenti. Që Ebu Hurejra thot prejkës asaj dit që pejgamberi Allahut ka thonë që heshtni mos lexoni nuk kanë lexu. Dhe i treti argument që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, imami është bën udhëheci juaj. Ku të morë tekbir imami, merrni edhe tekbir. Pra dhe thuni edhe ju Allahu Akbar. Pra imami thot Allahu Akbar dhe xhamatliu thot Allahu Akbar. Ko të shkojnë në ruku, shkojnë dhe ju. Ko të shkojnë në sejdë, shkojnë dhe ju. Pasta i thot pejgamberi Allahut, nëse lexon Kur'an dëgjoni. Pra qoftë Fatihën, apo qoftë dhe pas Fatihës. Për shkak se ka disa imam të cilët, pasi ta krijnë Fatihën, heshtni një kohë. Kjo është një bidat jo në përposhtëshmëri me sunetin e pejgamberit Allahut. Mirë, por ose ndodh me një xhami që xhamatliu falet pas një imami që hesht pas El Fatihas e lexon Fatihën. Nga se nuk ka heshtje në namaz, dhe do të vlasmi për uljen që i thojnë xhelsën të istirah. A sunneti i pejgamberit Allahut dhe çka lexohet në ta apo nuk lexohet. Dhe ndeshje dietarëve në këtë tematik se a sunnet apo nuk ka sunnet dhe kur është sunnet. Pra ne flasmi për sunetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra të gjithë janë të obliguar që ta lexojnë El Fatihën kur falen në vetmi. Dhe nuk kanë namaz ata të cilët nuk e lexojnë El Fatihën. Dhe janë të obliguar dhe xhamatlit ta lexojnë El Fatihën në rekatet e fundit dhe në rekatin e fundit në namazin e akshamit dhe yatsis. E janë të obliguar të lexojnë, për shkak se imami lexon pazo, këta e lexojnë në veten e tyre. Janë të obliguar që ta lexojnë. Ndërsa imami kur lexon në mezo, atëre ata duan që të ndëgjojnë. Dhe kjo është mendimi që ne preferojmë apo ne që anojmë në këtë mendim. Ndërsa Ebu Hanifa rahimullah, që është bazuar në hadithin e pejgamberit Allahut, se leximi i imamit ash lexim dhe për ju ash hadith i dob. Leximi i imamit ash lexim për ju. Për këtë arsye e gjen imami, imami del imam qoftë drejt, qoftë në gindi, qoftë dhe dire qatët e fundit qatësis, a i lidhet ki rrinë si kur me konë shtil pas ati. Për çka këse thot ju bona të abi imamit, çka të lexoj imami edhe une mas ati. Ti duhesh ta lexosh Elhamin. Braktisja e Elhamit është e rrezikshme në çështjen e pranimit të namazit. Dhe treguam për çështjen e xhenozës, për çka nuk të lexohet doaja e çeljes së namazit në namazin e xhenozës. Edhe pse tek ne e lexoj Elon atë të cilën është e preferuar, është tyll e namazit, ndërsa e lexojm çeljen e namazit. Ne them se namazi xhenoze duhet të ngutet. I vdekurit duhet vorrosë sa më parë. Për këtë arsye pejgamberi Allahu i ka tej kalu disa çështje që i ka bën namaz, sikurse çeljen e namazit, sikurse audhubillahi minash shaitanir rajim, ka një direkt në elham
në parë në tek bas tekbirit po. Dhe këtë sjaruam në dersin e kaluar. Pra është e domosdoshme që të lexohet elhami sër që falës pas imamit, nëse imami lexon në heshtje. Ndërsa namazet që lexon me zonë, ne mendojmë se janë sunet me u qetësu, me ndëgju dhe nuk kanë shprej sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ne me lexuan elhamin, po është sunet me ndëgju. Përjashtohet leximi i elhamit me një rast. Cili është ky rast? Nëse hin xhami dhe i gjejnë xhamatin duke qenë në ruku. Dhe se hin në xhami dhe i gjejnë xhamatin duke qenë në ruku. Pse nuk lexohet elhami? Dhe pse ai rekat nuk përsëritet? Për shkak se ai që ka hyrë xhami dhe i ka gjetë njerëzit duke qenë ruku në këtë pozitë nuk lejohet të lexohet Kur'an. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar me hadith të vërtetë se kur jeni në gjendje të rukus apo sejdës, madhron Allahun, kur e qenë ruku madhron Allahun. Ndërsa kur jeni sejdë, lutni Allahut se është koha që më e preferuar që mund të pranojnë lutjet e juaj. Për këtë arsye thotë Shejhul Islam Ibn Taymiyyah, leximi i Kur'anit Kerimit në pozitën e rukus apo në pozitën e sejdës është haram. Në përjashtim, nëse ban dhe një dua që është ajet i Kur'anit Kerimit dhe se ke për qëllim që të lexosh Kur'an, sikur që Rabbena atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbena hab lana min ladunka dhurriyatan tayyiba, e ke për qëllim dua. Kjo është ajet. Mirë, po nëse ke për qëllim dua, lejohet të lexohet në sejdë. Ndërsa nëse ke për qëllim lexim Kur'anit, Kur'ani Kerimi është madhështor. Nuk preferohet që njeriu të lexon ata i për ulur, ka thënë Ibn Taymiyyah, cili është hikmeti dhe urtësia pse e ka ndaluar pejgamberi Allahu që ne të lexojmë, pse pejgamberi Allahu të ka ndaluar që të lexojmë Kur'an në pozitën e rukus apo sejdës, ka thënë për shkak se Kur'ani është fjala e Allahut madhështore dhe nuk preferohet në këtë pozitë që njeriu ta madhron Zotin e vet me fjalën e tij. Nuk preferohet. Po madhrohet Allahu Azza wa Jalla që do të vjen me ne dhe në pozitën e sejdës bëhet dua. Ndërsa Kur'ani Kerim nuk lexohet në këtë pozitë. Pra kur ti ai nëse i në xhami merr tekbirin fillestar dhe hin në namaz dhe shkon në ruku direkt, nuk lexon as subhanak, as a'udhu billahi minash shaitanir rajim, as bismillahir rahmanir rahim, as fatihan, për dy arsye. E para arsye, as e i ka gjetë xhamatin në një pozitë që e ka të ndaluar të lexojmë Kur'an. Në një pozitë ku nuk e ka vendin leximi Kur'anit. E dyta është se ka hadithet pejgamberit Allahut, ai që e mri në ruku ne ka mri e rekatit, që nën kupton se është anullu el Fatiha. E treta, ka qenë një sahabi e i quajtur e kanë thirë Ebu Bekarat. Ebu Bekarat, baba i Makarës, për shkak se ka një kisa një ngjallje që i ka koni robruam edhe ka hika i pjati me Makare, ka ngrejt me Makare, për ata i thënë Ebu Bekar. Ebu Bekarat, kur ka hinë xhamin e pejgamberit Allahut dhe i ka pa në ruku, mbite gjamije, pite dera, dera gje me mërinë se në kam një ruku. Qa ka po? Allahu Akbar, kara në ruku edhe ka ec, to ec, në ruku ka hinë saf. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej veqorive të ti e ka pos, që si ka po për para, ka po dhe për mas. Pra ta i theke sahabe, që ka i thënë, dhe në keni kujdes, se unë këti namaz, shovë për mas, sikur që shoh për para. Për ata rrafshoj e shpinën kur tjerë ruku dhe banë sejtë dhe si duhet se ju shoh juve që shpo banë i ruku dhe sejtë.
Dhe këtë Ebu Bekrën e pa u pitë gjamijet e dera që hini namaz, të në tua e të përruku dhe hini që ta mri rekat. Dhe për amere Allah të pas e kriti namazin, i tha Ebu Bekrët e jeba Bekrë, qka qoj ti e me hini namaz pitë dera, dhe e Rasul Allah të mri rekat. Tha për amere Allah të zadë kë Allah u hirësën, fele të udë. Allah të ashtoft kujdesin, pra që të mri rekatin, hajde ma herët. Allahu të ashtovët kujdesin që je i kujdeshëm të mirë rëqatin, amo mos e përsërit. Për jamëri Allahu a i tha ja Ebu Bekrët, që edhe një rëqat falës se kile dzojnë homi, nuk i tha. Kja është argument, se për jamëri sallallahu alesem e ka pohu pranimin e rëqatit dhe namazit të Ebu Bekrës, nuk ja ka pranu që ti jetë në namaz pite dera. Po duesh me insaf, pasaj mu lidh. Am këta, për jamëri Allahu t'ja sqaroj. Dhe jasë kjaroj ati se kemi se vape që i kënë i kujdeshëm të amirë shrekatit dhe i kemë rri. Kënën kupton se el-Fatiham përjashtohet në këtë gjengje kur njeri u i namaz dhe i gjenë gjemat lid duke qenë në ruku. E njëri prej neve pyjtë dhe thot, unë këpohin ka njerë namaz po janë ruku, po nëzitoj që të amërri reqot duke shku në të poshtë imamit të rëma. A kam rri unë e reqatin, a se kam rri. Cili a kriteri dhe kur konsiderohet na që e kena mri reqatin? Konsiderohet që e kena mri reqatin dhe këta ma e men, nëse thue Allahu Akbar. Edhe pse kur jemi këta të fjallë Allahu Akbar, e preferuar dhe sunnet është aji cili vjen me vones të more tekbir diher. Sunnet i preferuar. I pari tekbir për me i namaz. I ditë tekbir për me shku në ruku. Kja është më e plot dhe më e preferuar. Pra këtë ishtë në xhami dhe i gjenë njerëzit në ruku, që shlidhë mëna, atëre e sunet që si të reguam i ngritin duar, ose afër veshëve, ose afër supëve. Dhe preferuar që ne, pasit të ngritmi duar, të lidhë mu. Dhe të reguam se duart vijen në gjoks, ose mbi këthis, dhe kjo është me e preferuar. Dhe tre forma i të reguam sunet i pejgamberit Allahut, të tri jetë janë që ne të lidhë mu namaz, ose shuplakën e dorës e gjath, të vim mbi shuplakën e dorës e majtë ku të lidhë. Pra një pjesë të përfshinje edhe vendin e bilizikut, si që kanan hadith. Ose të lidhë mu me shuplakën e dorës e gjallë të avim në krahun e dorës e majtë. Kështu, në veçanti kur ka dhe kalabalëk, jo mi zgjanu krahët e me jada frimën këti qërë. Po, mi ngushtuën dhe kja formë, ose të kapëmi me dorën e gjallë të biliziku i dorës e majtë dhe shtërëngimi në këtë formë asunet. Këto tri forma kanë arë në hadith për nga merit Allah. Ndërsa ajo digishtë e me adhon këti hadithi, tre gishtë të tjaruam se kjo është formë dhe nuk bashkohen hadithet në këtë formë. Pra banë dhe njerë qështu mu lidhë, banë dhe njerë qështu dhe dhe njerë qështu. Ndërsa qështu nuk ka ardhë asë një transmitim. Kjo është vetë ato të cilët nuk e din hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra preferohet që njeri të merë tekbir, preferohet, merë tekbir të lidhët. E pastaj të ngrit duar nga se ka ardhë hadithet e pejgamberit Allahut, se për çdo gisht kemi ka një sevapë. Sa gisht e njëri ka? 10. Çdo tekbir që i ngrit duart ka 10 sevapë. Për këtë arsye mos i prevo vetën tonë për ta mrirë rekatin, se pejgamberi Allahut thotë ku të vini namaz e jeni me qetësi dhe ngadalë. Atë që e mrrini falni. Ajo që ky aku ka ik plotson. Për këtë arsye mos i hub sevapë 10 sevapë. Ngriti duart në drejtim të kiblës, ose afër veshëve, ose afër supëve. Në drejtim të kiblës, jo çështë. Në drejtim të kiblës, pra duart, as shrënguar gishtat, as gjanuar, po normal. Amo në drejtim të kiblës, si kur i dërzohet Allah. E pas ta i shko në ruku. Nëse duart tua, arrin t'i kap shgujt e tu, pa thonë imami, semi Allahu limen hamide, e kemri ruku. Ndërsa ti duke ull në ruku, nëse imami thot semi Allahu limen hamide, ti nuk e ke mërri atë reqat. Ama i kje se vapët e seshës.
i kije se vapët e dhikrit, i kije se vapët e sunetit. Me gjitha ta që të reqat duesh, mos të ashtisht në sabë matematik, po ta përsërit që të reqat si kur mos me pas mëri. Pra kur konsiderohet, ai që është vënu namaz që e ka mëri reqatin, nëse arrim që ti kap gujtë e ti, para se imami tot se mi Allahu limen hamide. E pse do të sqarojmë, do të thonë me ato sunetet të cilët vijojnë në formën e rukus. Gjithashtu pasi që imami të thotë, uale dalin, nga suneti pejgamberit Allahu, ash me thonë amin. Nga suneti pejgamberit Allahu, ash me thonë amin. Fjala amin, do të thotë o Zot pranojë. Namazin që e ka nda Allahu Azza wa Jalla thot mesmej dhe robit tim, pra elhamin e ka nda mesmej dhe robit tim dhe robit im ka atë që kërkon. Nëse thot Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thot Allahu Azza wa Jalla më ka falemdru robit im. Nëse thot Errahmanirrahim, thot më ka madhëru robit im. Nëse thot Maliki Yawmiddin, dhe të reguam se lezimi il-Fatihan preferuat me përjetu dhe me lezu ajet pas ajet. Elhamdulillahi Rabbil Alamin më ndohen. Sikur Allah të komunikon me ti dhe thot, më ka madhëru, më ka falemdru robim, Ar-Rahmanir-Rahim, më ka madhëru robim, Maliki Yawmiddin, më ka lartësu robim, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Këtu është sekreti e El-Fatihas. Ka thonë kjo mesmeje dhe robit tim, dhe robit tim do t'ja jap atë që e kërkon. Para ta Ibn Taymija thonte ilaçi, vendi ilaçit në suratul Fatiha është ajeti Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dhe ka thonë se Kur'ani i Kerimi është përmbledhur në suratul Fatiha, El-Fatiha është përmbledhur me një ajet. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Dhe Ibn Qayimi për çka këtë ajet e ka shkruajt një libër tre vëllime që flet për këtë ajet. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Vetëm ti ta adhurojmë, kjo është adet. Dhe vetëm prej teje ndihmë kërkoj. Pra prej kujt nuk kërkon? Çka kërkon? Ihdinas siratal mustaqim. Këtoj dhe në siratal mustaqim, siratal ledhina në më të alej, gajrin magdubi alejim, walat dhalin. Që a thotë Allah? Ka thonë kjo a për robin tim dhe do që a jep atë që e kërkon. Qëka duhet me thonë? Amin, o Zotë pranoj. Për çka këse nëse imami ledzon, njoni bandua, qëtëri shka thotë? Amin. Musaj dhe Haruni, Musaj band të dua, Haruni thonë të amin. Dhe Allahu i përgjigjet dhe thot, ju ka pranu juve të dive doat lutjet e juve. Ndërsa kusha lut, vetëm Haruni, vetëm Musaj. Kush ka thonë amin? Haruni. Fjala amin, asi kur me lexu el-Fatiha. Ata të cilët kanë siklet, ata lexoja mos të lexojit në vezvese. Na i dhejmë amin, asi kur me lexu el-Fatiha. Me ndëgju Fatiha dhe me thonë amin, asikur me ledzu el Fatiha. Për këtë arsije transmeton Wail ibn Hujr i cili thot, se pejgamberi Allahut kur thonë të walet dalin, thonë të amin dhe ngrit të zonë. Që nën kupton, se me thonë amin asunet, me ngrit zonin, që dhe shtu asunet. Edhe pse të gjithë ata të cilët kanë thonë se asuneti pejgamberit Allahut me ngritje zonit, amin, mi po amin kur qemi të ngritje zonit, jo me thonë amin, po fjolla a dy, min, që të zgritje zonit, gjasht, katër apo gjasht, me thonë amin, me të shdit nuk banë, se e prish kuptimin. Për çka këse amin o Zotë pranoj. Ndëse amin është qëtër kuptim. Nëse e thot qëllimisht që e kupton, e prish namazën.
Mi e pasko dishim se të ne ndoshte mund me gabu për çka këpa dijes. Si dhe qof me thonë amin me zon a sunet i pe nga merit Allah. Dhe të ndëgjënë këta dit. Thot pe nga merit Allah se qifutët janë njerëz gjelozë. Qifutët janë njerëz gjelozë. Nuk ju gjelozojnë juve ma shumë se në di qështë. Cilit janë këto qështë? Në selam dhe në amin. Në selam dhe në amin. Se selamin, a që i bashkon di zemrë. Dhe këta nuk e posedojnë qifutët. Si duket na shqiptarë, për këtë arsye mos na gjelozojnë qifutët, as selam s'japmi, as amin s'thojmë. Për këtë arsye që mos na gjelozojnë qifutët. Muroj të pisinit keq. Për amin, s'ka gjelozi me e modhe për qifutët dhe për shejtanët se fjallë amin. Dhe kam dëgju me veshtë e mi, hoxhallar të treveve tona thot, se po dalë në gjami se kur po thoni amin, s'po muj me përbalu dhe të marim farakt. Për këtë arsye se e sigurisht e ka dhe një shejtan qifut. Se fjallë amin, o Zot pranoj. Dhe kjo është me dashur të Allah azza wa jalla. Edhe pse të cilët kanë thonë se fjala amin me thonë me zonë, ase vapi si me dzu e lomi. Se o Zot pranoj, do në thonë që ti je përqendruar në ta. Ti e ke bëj imamin tabi, ti le dzu e lomi, unë e thamë o Zot pranoj amin, o Zot pranoj. Kanë drishu mendimet, shumica e djetarëve thonë, amin e thot imami, amin e thonë gjemoti, amin dhe e thonë melekët. Nëse përputhet në kohë dhe me vend këto tre aminë, amini me imamit, dhe amini i gjemotit, dhe amini i melekëve, të nëse vapëki, ta i falen të gjithë mëkatët që i ka bëti rëtë ditë. Për ata ne ma ka pracë popullë si përfaqen e tokës kishë bikon, shqiptartë. S'kemi qeftë na i falin gjunot edhe kur jena namazë. Për këtë arsye, kupton, kujdes mu mos thoj amin. Edhe pse kjo, te imamat, te dietarët, ka diçka tjetër kuptim. Ndërsa te ne po flasmi për te na ulemot e ahiri zamonit. Ndërsa për ata të cilët, e si Ebu Hanife, rahimullah, që ka thonë, duhet me thonë amin. Dhe Ebu Hanife ka thonë, duhet me thonë amin. Ama me thonë aminin në heshtje. Pse ja Ebu Hanife, tha se fjala amin është dua. E Allah e ka preferu që doan me thonë më veti. Ndërsa këta me ngu ki hiq as bus t'i lëviz. Për shka këse ju ka bo t'a bimoni. Për këtë arsye, fjala amin preferohet dhe sunet është me thonë me zonë. Edhe pse ima Malik thot se preferohet me thonë gjemote jo imami. Argument, thot është në transmitim, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku thonë imami, valet dalin ju thuni amin. Nëse amini juaj përputhet me aminin e melekëve, Allahu ja fal të gjithë mëkatet. Ne po kemi hadithe të shumta që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku imami kur të lexojë Fatihën dhe thot walad dalin, amin thot imani thuni dhe ju. Nëse përputhet amini juaj, pra me të imamit dhe melekëve, i falen të gjithë mëkatet. Cilët janë melekë që thojnë amin? Disa kanë thonë melekët të cilët thojnë amin, o Zot pranoj, apo lutën për ato besimtarë që thojnë amin, që janë namaz, janë melekët e qiellit, dhe thojnë o Zot fali dhe më shiroj. Edhe pse unë anoj të mendimin, se melekët të cilët thojnë amin, janë melekët që në shëqëroj neve, në veçanti ato që zbresin kone i këndis, dhe rrinë me neve dheri kur, dheri në saba. Dhe ato bojnë namaz me neve. Dhe ku thojnë imami, vëllë dalin, amin, dhe me lekët thojnë amin. Vic kik që qani për mas nuk thot amin. Ki me pas thonë amin i falshin ke gjunot. Pra ta në kujtohet në kur ishmi studentë në Egjipt, Ebu Dherr el-Kalimuni është një ndër dietarët Allahu e rujt, i cili ma praktikant dhe ma i kujdesshëm sunetin e pejgamberit Allahut. Kur e fal ke gjumoni, i të bën zript ke, edhe thonë ke hajde pak të ushtrojmë para se të nisë për namaz, vore dalin kur me thonë amin, për çka këse të përputhmi me aminin e me lekëve. Edhe në mësoj ke kur me thonë dhe qish me thonë. Tamam? Atë shumë i kujdeshëm që të përputhmi dhe dalmi prej namazit të liruar nga mëkatët. A qëllimi jonë është, kur im namaz,
që të lami për mëkatë. E ai i cili përjeton këto ngjarje, dhe ai i cili përjeton këto gjendje, ai, a ka mundësi me i namaz edhe me dalë për namazin njësoj? Jo. Ai krejtësisht ndryshon çështja e tij për shkak se ai e praktikon sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, një ndër gabimet që cekëm ne, që ndodhin pas elfaqja të hesht imami. Ndërsa, sunet është të hesht imami gjatë një rekatit vetëm dy vende. A i cina është imam? Po qoftë edhe nëse falë në mozin vetë, sunet është me hesht në dy vende. Edhe pse s'ka hesht një ndonë. Pas të këbirit filestar, ka hesht për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Dhe Ebu Hurejra ka thonë ja Rasulallah, po qovëmi si po heshtë, qka po ledzon? E ka tregu se e ledzon subhaneke, apo ato doatë të cilët i cekëm të tërse të kaluar. Heshtja e dytë, që është e vërtet, heshtja para rukus. E ki ba dikush. Gheri më këtu beli më dali, kullu vallahu atë, Allahu zëmën la mirë, dhëna mirë, dhëna kullu vallahu atë, Allahu atë. Jo, kullu vallahu atë, Allahu samad, lem jelid, wa lem juled, wa lem je kullu kufu wa nahat. Mos komën e në ruku, po merë frim njerë. Sunet është me hesht pak. Jo gatë, këtu është sunet. Ndërsa heshtja pas el fatihat, që i thot Ibn Uthejmin, i thot është ma ofër bidatit se sunetit. A i cili thot më në dalin të në i pritë të përmas të lexojnë el fatihan, se ato e kanë mendimin me lexu. Kjo është një bidat që nuk transmetohet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka hesht në këtë gjendje. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas el Fatihas ka lexu sure. Leximi i sureve pas suratul Fatiha është sunnet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është sunnet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku pejgamberi Allahu në dereqetet e parë i ka zgjat më shumë se dereqetet e fundit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në dereqetet e parë i ka zgjat më shumë se sa dereqetet e fundit. Dhe transmeton Ebu Sa'id al-Khudriu që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pejgamberi Allahut në dereqetet e parë të drekës lexonte afërsisht sa 30 ajete. Dhe dereqetet e parë të drekës lexonte afërsisht sa 30 ajete. Në dereqetet e fundit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lexonte sa 15 ajete me i lexu, apo sa gjisa e asaj që e ka lexuar në dereqetet e parë. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dereqetet e fundit sipas Ebu Sa'id al-Khudriu që transmeton Imam Muslimi nën kupton se edhe në namazin farz ka lexu edhe sure mas el Fatihas. Ndërsa, hadithin që e transmeton Ebu Katade, dhe këtë hadith e ka nxjerr Imam Bukhariu dhe Muslimi. Dhe kjo hadith ma i sakt dhe ma i vendimtar në këtë çështë. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, në dereqatet e parë, pejgamberi Allahut e lexoi kel Fatihan dhe lexonte sure. E ndonjëherë na bante duke lexuar surën ti ndëgjojmë disa ajete të që i recitonte. Dhe dietar kanë bë polemik, a sunet që imami kur dalë drejt apo në kindin në dereqatet e parë, me ngrit zonin që me ndëgju ato përmas apo nuk ka sunet. Ne mendojmë se nëse është për qëllim për të mësu këto se edhe duhet me lexuar dhe surë, jo veç elamin, atëre banë dhe njëherë me ngritë zonin që mund dëgju dhe një ajetë edhe për mas, nga imami s'ka problem. Ndërsa, nga gjemoti jo, përshka këtë një hadithit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili dul në namazin e drekës, pejgamberi Allahut i prindë. Dhe njëri lexonte elamin. Mas elamin, e lexoj sebi hisme rabbi ke la'la. Mi pa atë shumë e ngriti zonin, dhe i sa pejgamberi Allahut, mas e kriti namazin, dhe cëllip e jush lexoj taj unë, ja Rasulullah, tha, ku të lexoj shta u lezonin, mos e shqetsoni njëri qetrin, se ma ke përzi leximin. Pra nuk preferohet
se gjematliu të ngritë e zonin. Ndërsa imami nëse ngritë dënerë, s'ka problem. Apo nëse në zvoshnik mikrofon njët, s'ka problem. Pra, me kusht që mos t'i shqetëson ato të cilët, apo mos t'i pengon atinve të cilët ledzojnë, apo i kan, ju kanë lidh imamin. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot namazin e drekës, ndire qëtët e parë, Ebu Katade transmeton, dhe thot, ka ledzu elhamin dhe një surë. I ka zgjat dire qatë, ndërsa dire qatë dhe fundit e ka ledzu vetëm el Fatiha. Për këtë arsye, në namazin farz, kërkohet që në dire qatë të parë, të ledzuat elhamin dhe një surë, së paku, apo edhe ma shumë se një surë. Ndërsa në dire qatë të ditë, kërkohet që të ledzuat vetëm el Fatiha. Ndo një rast, nëse ja bashkan gjitë dhe në reqatin e 3 dhe të 4, edhe sure, unë e mendoj se asunet. Të një herë me bon, për çka këse transmiton Ebu Said el-Khudriu, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në dy reqatet e parë, pejgamberi Allahut, lexonte sa 30 ajete. Ndërsa dy reqatet e ditë, dhe dy reqatet e fundit, lexonte sa 15 ajete. Pastaj namazin e kindit, dire qëtët e parë, ledzonë të sa 15 ajete, dire qëtët e fundit, ledzonë të sa gjise 15 ajete. Që nën kupton se pejgamberi Allahut ka ledzu mas Fatihas edhe surë. Për këtë arsye, nëse ne praktikojmë veçanti nuk lejohet, ai që janë gjematli dhe ju ka lidh imamit, e ka ledzu lehomin, mas e ka ledzu lehomin pritki, mos prit, nise dhe një surës. Po thot, çka të bëj nëse unë jam duke lexu surën mjet ngjis? Leja ti. Për çka kse ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Nëse merr tekbir imami dhe shkon në ruku, shkoni edhe ju. Nëse merr tekbir imami dhe shkon në ruku, shkoni edhe ju. Pra preferohet që njeriu që lidhet mas imamit mos të hesh, po të vazhdon të lexon pas Fatihas qoftë edhe nëse an farz, në rekatin e 3 dhe të 4 edhe sure. Bile preferohet që të praktikohet ndonjëherë, nga se transmeton e Buhariu dhe këtë hadith e ka nxjerrë Imam Muslimi, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra dy rekatet e parë të zgjaten më shumë se dy rekatet e fundit në sunet. Për dy arsye, e para arsye, se njeriu kur të lidhet namaz është më aktiv. E dyta, për shkak se nëse zgjat rekatin e parë, faktikisht i mundson atinve që janë vënë që ta mrrin rekatin e parë. Dhe kjo suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye këto janë disa sunetet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë preferohet të lexon në ta? Çfarë sure të lexon në ta? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lexuar gjithçka prej Kur'anit Kerimit. Pra nuk është e përcaktuar që e domosdoshme që na ta lexojmë vetë këtë apo atë. Përveçse në ato namaze që na ka ardhur transmetime që pejgamberi Allahut ka vazhdu t'i lexon ato në shumë raste, si kurse di farzët e namazit të sabaut ditën e gjumë. Ka orë një hadithi pejgamberi sallallahu alaihi sallem, që e konsiderojnë këtë hadith shumica apo disa dietar nga hadithet e vërtet, se namazi më i preferuar është namazi sabaut ditën e gjumë. Namazi më i preferuar është namazi sabaut ditën e gjumë. Dhe pejgamberi Allahut që ka lexu? Ka lexu pejgamberi Allahut suratu Sejde, që i ka tre faqe, dhe suratu Linsan që i ka di faqe e gjisë afërsisht, apo di faqe saktësisht. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka lexu namazin sabaut. Mi po ka falë pejgamberi Allahut donjëherë, idha zul ziletil ardu zil zala, ka lexu në namazin sabaut, edhe në rekatin e parë, edhe në rekatin e ditë. E kisa abiju që transmiton, thot nuk e di. A harroj pejgamberi Allahu, apo e boni me qëllim? Pra lejohet që dhe në rekatin e dit, mas el Fatihas me ledhut një të surë. Mirë po si zakonisht, cilët janë, cili namaz preferohet të zgjatet më shumë, cili namaz preferohet që të falet mesatar, dhe cili namaz preferohet të falet më shkurt, në mënirë të përgjithshme. Namazi cili preferohet të zgjatë më shumë e namazi sabaut. Për atë ka thonë Allahu Azza wa Jalla në Kurani Kerim, wa Kur'an el-Fajr, inna Kur'an el-Fajr kene me shhude.
Dhe Kurani i mëngjesit. Dhe Kurani i mëngjesit a i dëshmum. Për çka ka dhonë, për çka këse njerëzit janë të çlodhët. Zemra e tinve aq e çiltërt. Gjumi ka dalë, shpirti ka dalë për trupit atinve. A ngrit lartë në qelë, a shkun për mëkatëve dhe gjunove. Nëse ka alë kara me bismillah, kara me abdes, e ka përmenë Allah. Dhe ta shpirti a shrikti. Kur dalë e në mëngjes, ashtë ma i këthjelë dhe ma i përqëndruar të lexon fjallën Allahot. E nëse fjallë Allahot prek në zemrën e ti, e gjallëron zemrën. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë? Pejgamberi Allahot ka thonë me hadith, esfiru fil fejri, fe innehu a'dhamu lil ejri. Sa ma zdritë në mëngjes, ma se vapë. E na e kena morë këtu, si veprojmë ketë, që ti para dili një 5 minuta i përkudon, njëre qatë para dili një mas dili, jo. Po e ka për qëllim se hinë tërë, sa të ledzojsh Kur'an, të u zdrit. Sa ma shumë Kur'an të ledzojsh, ma shumë zdritet. Kja është për qëllim ki hadith, i pejgamberit Allahut. Do të që sa të ledzojt Kur'an, ma shumë mëngjes, ama se vapë. Cilët janë surët e zakonshme, apo të përgjithshme që pejgamberit Allahut, i ka ndatë dietartë, ajetët apo surat i thojnë el mufassal. Ajetët surat e ndara në tre pjesë. El mufassal et tawil. Mufassal tawil do me thonë që fjala mufassal do me thonë ajetët surat që i kanë ajetët e shkurtra. A më janë gjata? Një faqe, di faqe, tre faqe. Tamë? Pi suratul kaf deri te suratul buruj i thojnë el mufassal et tawil. Kja është këtë në sure që i thojnë surat e gjata me ajetet të shkurtra. Që i ka lexu si zakonisht ma shumë pejgamberi Allahut në mëngjes. Ma shumë që i ka lexu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në mëngjes. Edhepse ka në hadith pejgamberi Allahut sa ajete i lexon të pejgamberi Allahut në mëngjes pas el fatihas ta pin 60 të 100. Pin 60 ajete të 100. Për këtë arsye na ku ta falmi namazin, elhamdulillah na hanefit, ku ta falmi majetin e parë, surën e parë El Kauther. Se s'ka ajet, s'ka sure më të shkurtë, mos e nxjej. Inna atainaka El Kauther, fa salli rabbika wanhar inna shanika huwa al-abtar Allahu akbar. Edhe ditën ajet, ditën drejtat, kulu Allahu ahad, edhe amen rasulina shaherin për mas magat. Për këtë arsye ajetet e preferuara në mëngjes, jo ashar, po ajete me lexuar namaz. Pejgamberi Allahut nuk ka sure që e ka braktis. Se ka në hadith pejgamberit Allahut me tregu që këtan është e putut nëse putut nuk, po me tregu se në namazin e akshomit, njëherë ka lexuar suratul Araf. A disa faqe i ka në suratul Araf? 26 faqe. Namazin e akshomit. Ate na që ka? E zonin shpejt? I kametin shpejt të një surë të shkurt, pse? Se po bëhet kiameti e po na zën namaz. Më mirë në diskotekë se namaz, më mirë në kafe se namaz. Pra këtë janë pallavra. Pejgamberi Allahu suratul Araf. Hudhaifa transmeton, i cili thotë jam fal pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e nisi suratul Bakara. Edhe thash do t'i lexoj një 100 ajete do të shkoj në ruku. Tha i kaloj 100-ën. Thash do të mrije ka i 200-ja. E kaloj 200-ën, thash e lexon Bakaren edhe B. Tha e nisi suratul Nisa. Tha e lexoj edhe suratul Nisa. Masi e kriti thash të shkoj në ruku e nisi suratul Ale Imran. Kejt këto bojnë afërsisht 6 gjuz, 126 foqë. Apo 122 foqë afërsisht. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një recot. Edhe nuk kalon të dhe një ajet që ka dua, unalke dhe bandë të dua. Nuk kalon të dënja jetë që ka madhrim, e madhrën të Allah. Nuk kalon të dënja jetë që ka istikfar, apo mbroqë, me kërkoj ke mbroqë. Për këtë arsye, kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bua namazin e ti. Mirë, po neve na ka preferu ku dalmi imam, mas juve falen njerëz të vjetër, mas juve falen njerëz smut, dhe mas juve falen njerëz me nevoja, atëre mos e zgjatni. E sa e zgjat të pejgamberi Allahu sabahun, ka thonë mes 60-tës dhe 100-tës, që t'i parë mes ata orësh. Mes 60-tës dhe 100-tës. A më e banifja? E banifja e ka falë
transmetohet me transmetime të vërteta, tre njerëz e kanë bë haç me Kur'an i Kerimin, me transmetime të vërteta po tregoj, tre njerëz e kanë bë haç me Kur'an i Kerimin me një recot. A din kush janë këto? Uthman ibn Affani, Temim ad-Dariu dhe Ebu Hanifi. Pen al-Fatiha. Del kullu rabbin nas me një recot. Për këtë arsye më paskon Ebu Hanifi kishte dal publikisht ishte distancu pineve. Si do qoftë në mufassal at-tawil, pej suratul Qaf. Del suratul Buruj i ka lexuar si zakonisht në sabah, që është konsiderohet namazi më i gjatë. I mesmi prej suratul Buruj del Bejine, këto janë surat e mesme i thojnë me ajetet e shkurta. Ndërsa si zakonisht namazin e akşam dhe këta ka fal Yatsia. Namazin e Yatsis e ka fal me këto, do të thon surat e mesme. Ndërsa akshomin, si zakonisht, e ka fal me surat të shkurtëra. Prej el bejine, del kudhë rëbin nës. Edhe pse ka përjashtime. Dhe njerë e ka lezu surat të Araf, dhe njerë e ka lezu surat të Murselat, dhe njerë e ka lezu surat të Tur, pra për Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk do me thonë që kjo është vetëm sunet, po krejtë Kur'an i Kerimi me lezuan sunet. Po sahabët kanë transmitu atë të cilën e kanë ditë, e pastaj pejgamberi Allahut i kanë ngrit durt afër supëve apo afër veshëve dhe ka shkuar në ruku duke thonë Allahu Akbar. E po dhejfa transmeton dhe thot sa ka qëndru në ruku, sa ka qëndru afërsisht sa kanë qëndru në kia, sa e kisë gjati elhamin edhe surën, qa që afërsisht është sunet me nejt në ruku. Njoni tha po, qka me bo marateja, kupton? Qka me bo, nda me bo dhikër. Transmetohet nga pejgamberi Allahut, thot, Ibn Abbas, apo njoni për sahabëve, thot, kur zripi ajeti, fesebbih, bismi rabbi ke ladhim, fesebbih, bismi rabbi ke ladhim, kur je, kur zbiti ajeti, pejgamberi Allahut, qka tha, këta në lene në ruku. Këtë dhikër banë në ruku, Subhane Rabbiel Adhim. Tuk e qenë në ruku. E tha njoni për sahabëve, Enes ibn Malik transmeton dhe thot, s'kam pa njeri që e falë të namazin, ma për afer që i përgjant të pejgamberit Allahut se që ki i riu. Kush i riu? Omer ibn Abdulaziz. Omer ibn Abdulaziz i përgjant të namazit ti, namazit pejgamberit Allahut. Tha dire qatë e parë i zgatë, ma shumë se dire qatë e fundit. Tha e kuaron ruku dhe kuaron sejde, tha e matëm sa herë për mund me thonë ki Subhane Rabbi Ladhim në dule dhejet. Kjo është mesatari. Mesatari edhe tërë, Subhane Rabbi Ladhim, Subhane Rabbi Ladhim, Subhane Rabbi Ladhim, Subhane Rabbi Ladhim, dhe tërë. Për ata djetarë kanë thonë, me thonë një herë është vajib. Me thonë, mas paku tri herë sunet. Ama suneti me i plot është me thonë dhe të herë. Subhane Rabbil Adhim. Nëse imami nuk ngritet për rukus, ti vazhdo me thonë Subhane Rabbil Adhim. Se nuk prish pun, mos u nalë. Këse ka edhe dhikra qera të cilët preferohen dhe janë praktisur, si kurse Subhane el Melik el Kudus. Ka thonë për Pejgamberi Allahut dhikrat të ndryshme e ka madhru Allahun Azza wa Jall duke qenë në ruku. Dhe kur ka shku në ruku, ka thonë për Pejgamberi Allahut, nëse bini në ruku, rafshone korrizin e shpinës. Dhe krijen as mos e ngritne, as mos e ulne. Po banë rafsh. Dhe ka një transmetim, Pejgamberi Allahut aq i drejt kur shkoi ke në ruku që mi qit një en ujë me ader në shpinë i rrike aty nuk pikoi ke poshtë. Dhe thonte Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu nuk e shiqon, transmeton Ahmedi musnedit i, Allahu nuk e shiqon namazin e atij që nuk e rrafshon shpinën e tij në ruku. Allahu nuk e shiqon namazin e atij që nuk e rafshon shpinën e ti në ruku. Dhe thënë të pejgamberi Allahut, hajni dhe hajduti më i madh, është ai i cili vjedh namaz. Që vjedh, ja vjedh koletën, vizkartën, apo?
thot ai i cili ngritet namaz ka një transmetim dhe nuk e rrafshon shpinën e vet në ruku dhe nuk e qetson në veten e tij në sejdë. Kjo është hajni më i madh. I cili vjedh namaz edhe ka thënë pejgamberi Allahut, a keni dëshirë që ju tregoj për namazin e munafikut? A dëshironi ta dini si falet namazi munafiku? Ka thonë, na tregoj Rasulullah. Tha e këshirë dillin pas ka vakt alo. E këshirë kohën ka vakt alo. Në herë ti baj punë të shpijës, ta po e pastroj bata, ti loj të eshat, ti pe glati kej, ka e këvat, ka vakt, ka vakt, ku të vejnë e pa kohë, tha ngritët shpejt e shpejt, bere qu, edhe kri namazi. Kja është thot namazi munafikut. Dhe me një transmitim, e pa pejgamberi Allahu njërin duke falë shpejt e shpejt, tha pejgamberi Allahu, tha ki njeri me pas vdek, nuk ish vdek në fejën e Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam. Kjo është më e çuditshme. Pejgamberi Allahu thot ki me pas vdek, namaz di, nuk ish vdek në fejën time. Ndërsa ne thojmë, ha, edhe ai që s'fal hiç, edhe ai janë musliman. Pse se baba vetë ka bën një jetë ku dhe se ki 70 mjerë me thonë la ilaha illallah para ta. Për amë më dha për la për shtipi njoni që e kishte shkujtën se hoxha kur e kanë pru njoni kursit ka në xhami ka thonë i shkreti s'ka pas qef me orë fort në xhami. Një gjëmatli thot edhe sot s'ka pas qef ama na e kena pru. Se ki kur s'ka pas edhe sot me pas vetë ata s'kishte orë. Për këtë arsiv dhe të ndërsh në loku keni kujdes për ullnu se erë një sahabi u falë dhe kja është hadithi, shtilla e formës së faljes të namazit i thojnë, ai që nuk diti mu falë. Cine është? Hadithi që e transmeton e Buhurejra që i tha pejgamberi Allahut, këthe u falë ose si falë? Këthe u falë ose si falë? Qka boni kë njëri? Tha në ruku dhe stejshde në zitonde. Tha kur të bajsh ruku, tha qetësou në ta. Drejtoj shpinën tonë, dhe me shuplakat e duarve kapi gujt. Mi hap gishtet, sunet. Sunet. Mi shtrëngu gujt, sunet. Apo dilë këtë 600 sunet. Nëse ti numroj në fund, do dalin 600. Për çka këse ketë këtë janë sunet? Ni sunet, ni sevap, shpërblejt Allah me dhejt. E dhejt asabot, 700. E ku ta praktisi njërës këtë sunet, sa 50 sahabë. Paramendoj sa sahabë kije, nëse kujdeshet po sunetin e pejgamberit Allahut. Për këtë arsye, në fillim, u falshin njerëzit, i bashkoshin durt, dhe i shtishin durt mes digujve. Kur bashkoshin në sejdë, pra i shtishin durt mes digujve. Mirë po kjo u anulu. Kur e veproj njoni, pra në i sahabi ju tha, kapi gujt, se pejgamberi Allahut në ka urnu t'i kap mi gujt. Gujt, ti kapsh, ti hapsh gishtat, edhe preferuar ashtë që ti largosh brilët, nëse nuk i pengoj këtin veqerve o kolla, a nëse ti gjanohësh para këtinve, nuk kanë sunet. Sunet nuk kanë shmisë qertë su qertë. A më nëse falësh vetë, pejgamberi Allahu sa i gjanojke, tha deri sa i shifsh mi kimat, qimat e bardha pejgamberit Allahut në nësjetullë. Se pejgamberi Allahut të gjithë qimet e trupit i ka pas zezë. Përvecë, në nësjetullë i ka pas dverdha apo të bardha. Për këtë arsye kur i gjanojke, a sunneti pejgamberit Allahut, kur të binë rukum, me drejtu shpinën, me rafshu kokën, me kap gujt, edhe me hap, do të thënë brylët, në këtë formë, qëndrën të pejgamberi Allahut, sa ka qëndrën kiam. Edhe thënë të subhane rabbi l'adhim, subhane rabbi l'adhim, edhe disa dhikrat të cilët transmitohen nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e pastaj ngritet dhe thonte semi Allahu limen hamide. Dhe pejgamberi Allahu i ngritet durt edhe kur u ngrit. Kjo është madhrim. Kjo është trati vend që pejgamberi Allahu i ngrit durt. Tekbiri fillestar para se me shku në ruku, masi ngritesh për rukus në çdo rekat. Para se me shku dhe më ngrit durt ta sunet. Sa se vop, për çdo ngriqje nga 10 sevap. Dhe thënë të këtë thoje pejgamberi Allahut, semi Allahu limen hamide. Se fillim ka qenë me thonë Allahu Akbar, edhe këtë ngriqë Allahu Akbar,
E pastaj është anulu, apo semi Allahu limen hamide. Që dhe tët, Allahu e kanë dëgju atë që e falemdronë Allahu. Nuk ka sunet kiqi është tabi imamit, apo gjemat li, të thuj semi Allahu limen hamide. Po sunet është me thonë, Rabbena lekel hamd. Apo, Rabbena wa lekel hamd. Apo, Allahumma Rabbena lekel hamd. Apo, Allahumma Rabbena wa lekel hamd. Cëllë për këtireve e thuhe nuk e problem. Pastaj tha që ndëro, pastaj që ndëro, gëdit. Pastaj që ndëro, në kam, deri sa të kthehet, e shtatë në venin e vetë, si cila një në venin e vetë. Sa që ndronë të pejgamberi Allah në kam? Tha afërsisht sa ka që ndru në kam parë kur ka lexu Kur'an. Po dhe njëherë ka që ndru diri sa të shmi harroj se është namaz. E kuptu që na që ishme nëzise e drejtojmë shpinën, të ndikonë e që pak e drejtojmë, e pas taj vëllak po kam diçka problem me korejzin. A? Pas taj diçka kuptu këto njët, ma kanë zonë nervi. Për shkak se ne nuk e japi haki namazit. E ne do të flasmi, gjithashtu në dersi në arshëm, inshallah, me emrin Allahut nëse e gjeli ban sabër, dhe nëse Allahut në azze vëgjel në i mundëson, ne me emrin Allahut azze vëgjel do të flasmi se qëfar duhet të vepron njeriu pasit ngritet, që mi Allahut në emrin, a duhet t'i lidhë duart, apo mos t'i lidhë duart. Cire që janë dhikret e preferuar, dhe si duhet të shkon në sejgjde, me guj, apo me duar. Cine për para dhe cine në bazë, dhe cine është ma e sakt, dhe ku duhet t'i ven duart, dhe si të ban sejgjde, edhe si të qëndron ullur, dhe qëfar të thot, që ta mësojnë formën, si që ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe jetën ko, këta sunete të harruara, ti ringjallmi që ti bomë se bebë, dhe ti morë visevapët e premtuara për ringjalljen e sunneteve të pejgamberit Allahut, wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.